Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim ka deklaruar se vendimi për koalicionin me Partinë Socialiste është i drejtë. Gjatë prezantimit të kandidatit të LSI-s në Malsi të Madhe, Ridvan Hebajn, Meta theksoi se LSI është parti që di të marrë vendimet e duhura në çdo kohë dhe nuk shkel marrëveshjet me aleatët. Ai tha se të gjitha vendimet që merr LSI janë në shërbim të së ardhmes së vendit. Ne jemi të bindur se në çdo kohë kemi marrë vendimet më të drejta që i kanë shërbyer vendit. Edhe vendimi më i fundit është një vendim plotësisht i drejt, i cili do ndihmoj vendin për të shnuar një fazë të re të demokracisë, të funksionimit të institucioneve që garantojnë një frymarrje më të gjerë, edhe ekonomike dhe një përkujdesje sociale e cila do të ndihmoj akoma më shumë qytetarët tanë që hasin probleme më të mëdha sot. Ndërkohë në fund të aktivitetit u shpërndan edhe kartat e antarësisë për përkrasjet e kësaj force politike në rrethin e Malsisë së Madhe.